E një rajmi fundit që vje nga rejnë dërkomtara në e portalin më produktiv të vendit Klangosova.tv është aji që raketa e Libanit mbije mbi hotelin ku që dhe sekretari Amerikani shtetet në tërni Blinken dhe kjo ka bërë pra që të te alarmohë Tel Avivi. Sirenat paralem rusë të thuat për sulme aerore jehuan mbi Tel Aviv të mërkurën dërsa sekretari i shtetit Antoni Blinken ishte para përfundimit e vizites në Izrael tymin nga një prej raketave që u rëzuan nga Izraeli, shihe në bi hotelin ku që ndrej sekretari Blinken para se të uthon të drejt Arabi Saudite. Dësa zyrtar të lartë të departamentet të shtetit dhe ekipet e medjave që po embullon vizitin e ti, u detyruan të ruan nga restoranti i hotelit drejt një vend strehimi së bashkë me personelin e hotelit ndërsa dë gjoashin, sirenat. Gja që e Tel Aviv, sekretari Blinken i kërkoj Izraelit të përfitojn nga mundësia e krijuar nga, for, nga fitore taktike kunder grupit militant palestinez Hamas që të kërkojnë një marveshje për lirimin e pëngjëve. Då går vi en pass på en kollega, Lorena Dula, med informationen.